Ligjet e Peshkopis janë fitimprurse, jo vetëm për banorët që kanë investuar, por dhe për bashkinë e Dibrës që uvjel taksat. Për më shumë se 10 vjet, rruga që të çondret ligjave, që është vetëm 900 metra, nuk është mirë mbajtur. Rruga është plot gropa, ndërsa ujrat e zeza dalin në sipërfaqen e saj. Ky shqetësim i përsëritur disa herë nga banorët dhe qytetarët që frekuentojnë ligjat, nuk është marrë në konsiderat nga pushteti vendor. Unë nga Lezhë. Rruga si e si e gërigjet është katastrofike, nuk e do të regullar kështonjë. Të këti po ma më regull, jo me zanë rrugën, me blaku rrugën, se në gjëna. E po, majtën edhe po investumin, të dy e ka. Turpë po një në zezë, shumë e këtje. E vojmë që për ta rovi nga lyshën këtu, kam sot 8 vjetë i vi këtu, jam që i pa këna jo me rrugën. Gati ka 10 vjetë që nuk asë një lëj investimin nuk bëtë nga gjëntanë. Dhe ka shumë tarra si i sëmë bashki. Paktën ti rregulloj këto pusetat, kena dhe fëmijët e vegjël. Rrugën këtu po shive që si është këtë gropa, këtë probleme. Edhe makinat i shkatrojnë. Rregullisht paguim ndriçimin, taksat e rrugës, ujin, dritat, gjithçka e paguim. Sipas banorëve të kësaj lagjeje të Peshkopis, ligjet frekuentohen nga rreth 30.000 turist në vit, por dëmtimi i rrugës po ndikon negativisht. Turistat vojnë, hetin, shkojnë, thonë, nuk vojnë mokni. Ka shumë rënje në turistat. Në lagjën e ligjave në Peshkopi, jetojnë rreth 250 familje dhe janë ngritur 36 hotele, të cilat frekuentojnë në pranverë dhe vjesht nga personat që përdorin ujrat termal për kurim. Për mes një logarie të thjesht, nëse ligjat frekuentojnë mesatarisht nga 30.000 turist në vit, ata shpenzojnë 2.000 lek në 24 orë për fjetje dhe përdorim të ujrave kurativ. Në total, blera shkon 60 milion lek të reja. Një pjesë të fitimeve i merë për mes taksave bashkia, ndaj dhe kjo rrugë, më pak se 1 kilometër, mund të ishte restauruar.